Treni parë me avull në botë që arriti shpejtësinë mbi 100 milje në orë, Flying Scotsman's, skocezi fluturues, kalonte sërish me stacionit kryesor të Edimburgut në Skoci, teksa celebronte 100 vjetorin. Lokomotiva e tij e famshme u nis për herë të parë nga Doncaster në 24 shkurt 2023 dhe prej shpejtësisë së tij i mbiquajtur skocezi fluturues gjatë një ekzibicioni në Londër, thot përfaqësuesja e muzeumit të ekurudhave Judith McNicol. Treni ishte i pari që bënte pandales itinerarin Londër-Edimburg dhe ka udhëtuar gjithashtu në përbot, duke u transportuar në Amerikë dhe Australi. Poeti i vendas Simon Argimete, që ishte në Edimburg për mbërritjen e lokomotivës, tha se Flying Scotsman's përfaqësonte një kombinim të mekanikës dhe magjisë. Është si një farë ëndre e gjitha kjo, ishte treni i parë me avull që arriti shpejtësinë 100 milje në orë dhe i vetmi që ka udhëtuar në përbot, ai ka udhëtuar në Amerikë dhe Australi, prandaj njihet në botë. Përfaqësuesja e kurudhave, Judith McNicol, shtonte. Trenat kanë pasur për herë një vend romantik në kulturë dhe letërsi. Unë po qëndroja pranë tij dhe e pash se është një bishë e madhe frymëzuese, episet, por nga ana tjetër dhe shumë e fuqishme.